Fakt, duket sikur rinia shqiptare të jetë aq shumë e dëshpëruar për punë, aq e kulluar dhe aq e etur për dije, sa po bën gjithçka për të shkuar atje dhe për të shkolluar. Dhe nëse do të ishte kështu, realisht do të thosha jemi në dëshpërimin absolut. Problemi është që Shqipëria dhe rinia shqiptare ka një model ndryshe sot. Që nuk është se po ikën realisht vetëm për bukën e gojës, por po ikën për faktin se atje e ka më të shpejt dhe më kollaj përmes edhe formave të një jete paralele, sepse TikTok-u, prandaj morëm moshën që po lëviz më shumë, që janë fenomeni TikTok në të cilin... Një sekond, dy lutem, se ju dëgjova. Një minut, ju lutem, ta përfundoj. Në të cilin duket sikur rinia shqiptare po ikën vetëm nga këto. Jo, rinia shqiptare ikën edhe për ta provuar fatin, ikën edhe për me idenë se atje leku është i shpejt, ikën edhe me idenë se i do bëj ke shtëpia bari, do rri një 2-3 muaj, 6 muaj, do bëj shumë lek dhe do vi këtu, do blej makinën e bukur, apo do hap një lavazh se do laj makinat e bukura. Ky është realiteti i rinisë shqiptare, se ne do ta njohim pak edhe mundsinë e brezit. Jo, është edhe ky kontingjent, është kontingjent mas, është mosha e tillë. Ja, po nuk mund t'ja lësh ti të rinë. Jo, është një nga faktorët, ne nuk mund mos ta themi këtë faktor. Shikoj në një vend që e ka barfërimin me mbi 40%, formën që ne shikojmë një realitet të pa jo vetëm të pamohushëm, por një realitet skandaloz në Shqipëri. Ne po flasim për atë popullsi që nuk shikon asnjë shpresë, për ata njerëz të cilët janë mbyllur, nuk kanë të mbajnë familjen e tyre. Ne shikojmë për edhe njerëz të cilët janë idealistë dhe kërkojnë një zhvillim të një shoqërie. Po nuk janë të gjithë ky kontingjent që largohet në këtë mënyrë. Ajo që ka krijuar modelin e qeverisjes dëshpëruese dhe të papranueshme. Ja, një moment. Dhe prandaj një pjesë e mirë e popullit shqiptar, i cili nuk e ka nervin që të reagojë. Edhe këtë është një defekt që e kemi ne. Ky është problem themelor atëherë, nuk ka nervin të reagojë, pra kemi një defekt kemi një defekt ke rinia jon në lidhje me atë që duhet jetë për të luftuar në vendin e tyre, jo për gjetur shpëtim duke rrezikuar jetën. Atëherë kemi një model totalisht të deformuar të sistemit. Nëse nga qeveria dhe mënyra se si është administruar ky vend, kush e ka krijuar kanabisin në Shqipëri? Kush e ka bërë Shqipërinë Kolumbia e Europës, janë gjithë këto fenomene që qarkullojnë në fakt sot është tranziti i Europës më shumë se Mondi e më shumë se sa prodhuese. Gazetat më të mëdha britanike e gjermane, ne kemi rastin e vetëm që dokumenti bazë i zgjerimit të Bashkimit Evropian thotë që në vendet e Ballkanit Perëndimor fatkeqësisht qeveria është e lidhur me krimin organizuar. Ku janë këto fenomene të tilla në botën e qytetëruar që e bëjnë këtë vend të pashpresë? Sepse ne e tham, kemi problemin e pushtetit të tretë gjyqësorin që se kemi interesi. Edhe ajo retorikë, domethënë e keqe ndaj shqiptarëve vjen nga përbuzja që kanë për këtë regjim. Por gabimi i britanikëve ashtu si dhe gjithë vendeve të Europës është që nuk mirën me faktin që pse është prodhuar kjo gjë, por duan të realizojnë ato qëllimet e tyre, të realizojnë ato dhe pastaj duke patur një lider klient. E qartë zotin Esho. Që i ka bërë të gjitha marrëveshjet si duan ata, edhe në dëm të shqiptarëve, edhe në dëm të shqiptarëve se dje dhe bardhje shtypi britanik nënvizonte një fakt. Thoshte nga marrëveshja e pranuar nga dy kryeministrat që Shqipëria është një vend burimi i sigurt, ne i jepet mundësi institucioneve drejtësisë të Britanisë së Madhe të përshpejtojnë proceset e azilimit, do me thënë jo me në bas të kritereve të pranuara deri tani.